Zveja mos harroni, në interesimin tuaj për marketing në Odeon, ju mund të lajmëroheni tek Silva Peposhi, numërin e telefonit të së cilës e keni poshtë ekraneve tuaja. Tek Silva Peposhi për marketingun tuaj në Odeon. Besa Security, profesionalizëm dhe përvojë. Brez pas brezi, e ke besën. Safion është gjithmoni gatshëm për ndihmë dhe siguri ku një nevojitet, ditën apo natën. Për mbrojtje dhe siguri, e ke besën. Siguroni shtëpinë apo biznesin tuaj dhe evitoni rrezikun. Siguro ofertat me kohë dhe në kohë do të jeni të sigurt me Besa Security. Uno Home Mobilje. E jani dhe përfitoni nga oferta tona. Bëjeni stilin tuaj të ëndrave. Mobilje të përshtatshme, cilësore, rehati, përshtatje dhe estetik. Gjithçka që ju duhet për një jetë me komoditet të lartë. Make it your dream style. Uno Home Mobilje, ndodhemi në magistralen Prishtinë Ferizë. Hotel Resort Andoena e pozicionuar në vendin dhe pamjen më të bukur të Blinajës. Vend ekskluziv për dasma deri në 280 persona. Kuzhinë tradicionale me plot shije. Ofrojmë dhoma dhe suita moderne të klasit botëror. Hotel Resort Andoena Blinaj. Nisësh për aeroportin e Prishtinës, vazhdon drejt dhe gjen parajsën në Hotel Resort Andoena Blinaj. Gruja Smeti, që shia ju mirë, ne a mirë këtë atë. Qish? Ma i mërëtanve që a kini balkona se për gjilindera. Pa gjilindera të metal, bao, pa ku ki gjilindera matë mirë. Veshkën aty i përësit, si kur të përësit hamburgerin. Veshka për të mi qitë, a për të mi ashtë i lullë pështë, analt. A të lullë analt, a të lullë pështë. Metal, bao, për një gjilinder, evropian, për një balkan, matë mirë më hollë në fëq. Gro, qika, burra, djenë. Ju kësha propozue një krem, bio krem e mirë, ma ka ndre, si lëkurën, si lëkurën, ma ka bo. Dhe kallë dhe drejtë. Ku me morë? Se të thone në rritë, që ku me morë? Bio krem të mirëja mëj. Me përësit, shëmë ka lajë. Online, ishin i numat e telefonit në ekran. Edhe këtë kejtë të të tiri. 049, 809, 110, mundemi me përësit online. Dhe gjeni në Prishtin të... Edhe me dollë, pa që morë. Mirje e bra fashion. Klinika dentare Ada Dent në Fush Kosovë e në Suharek. Ambiente moderne, arti dhe profesionalizmi dhe teknologjia janë bashkë. Jo vetëm dhënë, jo vetëm bukurinë, jo vetëm shërim, por edhe shumë se buzëqeshi. Kualiteti jetës suaj ndryshon deri në pafundësi në Ada Dent. Studio Grimit dhe Ondullimit Bella në Prishtinë. Një shtëpi e transformimit të nivelit më të lartë dhe real. Hynë ndryshe e del ndryshe. Ekskluzivitet në të trajtuarit tuaj si në grim, ondullim, manikyr e pedikyr. Studio Bella me Ilirian Agashin, Prishtin. Qëndro afër kualitetit dhe saksis për mirë mbajtjen e veturës suaj në Renault Center Muqici and Vlaca. Për ju të gjithë që keni makinë Renault Nissan Dacia, ne ofrojmë servis dhe pjesë originale. Diagnostifikim kompjuterik, mbushje të klimave, autobartje 24 orë. Ju mirë presim në pikën e re në Shkabaj, magistralja Prishtin-Mitrovic në kilometrin e 3. Dhe mos haroni, renta car, për ju nga Renault Center Muqici. Agribau, kompani e specializuar për mekanizmin bujqësor, vendi ku mund t'i gjeni pajisjet më bashkohore për bujqësi. Përfaqësues ekskluziv i brendeve të njohura botërore të traktorëve Tumosan, Landini dhe Dongfeng. Makineria më e re nga SIP Slovenia, Minos Agri, Alpler, Fimax, Maschio Gaspardo dhe shumë brendet të tjera botërore. Teknologjia jon jepje tokës suaj. Dhe ku do që t'jeni në për Gjermani, Shqiptare Gjerman, mos haroni, Bao Dekoracion Hasani GmbH në Fulda. Banja Kvokotit, qender rehabilituse që nga shekulli 13. Tra dit dhe sukses, qender rehabilitimi me një staf shumë të gjërë mjekësor. Burimet e ujtë termotermal janë me efekte shumë shëruse. Këtë mësë miri e dëshmojnë pacientët tanë. Ambienti pasur dhe relaksus me restorane, parqe dhe shumë gjelbrim. Banja Kvokotit, Klokot. Dhe mos haroni revisten tuaj Kosovarja. Revista Kosovarja në verzionin online. Tema, intervista me personaje publike, ekskluzivitete, të pathëna,
shëndetësi, për jetime, promovime, kosovarja në çdo kohë, lexo çka s'ke lexu, kosovarja juaj.